dekoratat, çmimet. Rasul, faleminderit që pas ke zgjedhë me fillu pikrisht me këtë dekorat. Në karrierën time, po thuj se tërjetësore me poezin, me letërsin. Ka marrë shumë mirë njohje, çmime, dekorata, tituj nderi. Mirë po, kjo që merdhe nga Prezidenti i Republikës Francës, Emmanuel Macron, që realisht është dekorata më lartë të cilën e ndonë shteti francez në fushën e artit edhe të letërsisë, përveç që më ka gëzuar, më ka tunduar shumë. Edhe për fakti ndoshta se lidhet e mia me Francën janë pak ma të veçanta, unë kam të botuar dy libra në gjuhën frenge, po ashtu kam qenë pjesëmarrës shumë herë në festivalet të letërsisë edhe të poezisë në Francë, jam antar i Akademisë Franceze të Letërsisë edhe të Arteve me Seli në Paris, dhe Parisin e kam konsideruar dhe vazhdoj ta konsideroj si kryeqendrën botërore të artit edhe të kulturës. Kur më kanë pyet, a gëzohesh kur merr çmime ndërkombëtare, sepse unë kam marrë shumë çmime ndërkombëtare, shumë dekorata, edhe cili është gëzimi cilin e ke përjetu ma përpara edhe cilin tash. Më në them edhe atëherë, edhe tash jam gëzuar shumë. Mirë po, gëzimi e ka një farë lloj ndryshimi. Gëzimi që përjetoja dikur më të ndënte, kurse këto tani më japin e qetësi. Përjashtime, sepse në vetëm vitin e kaluan, kam marrë shumë çmime, mirënjohje, dekorata, po flas vetëm gjatë vitit 2023, pa llogarit pjesën tjetër, por kjo është hera por pas një kohë gjatë që edhe më ka tunduar. Tani po i përmendim disa prej çmimeve, për shembull Mihai Eminescu në Rumani, Nadje Namat në Liban, Radovan Zogovic në Maltëzi, Pablo Neruda në Itali, Aleksandri i Madh në Greqi, Ramadan Sinani në Maqedoni, etjera, etjera. Po edhe keni marrë gjithashtu tituj doktor honoris causa disa. Nga gjithë këta çmime, cilin do ta veqoja, apo e kitë vështirë t'i veqosh? E thatë edhe ju më herët, e kanë thënë edhe të tjere, të thamë edhe unë, mirë njohje, dekorata, çmime, tituj të nderit. Nuk është që e boj një shkrimtar, e kam biseduar këte edhe me poetë më tjerë, të më dhaj botëror, sepse kam fatin që me pos një njohje personale, nështë ta me 2-300 shkrimtarët kryesor botëror, po kam diskutuar edhe me kaderin dikur që çmimet vërtet nuk e bëjnë një shkrimtar më të madhë, por e bëjnë më të vlerësuar, e bëjnë më të sigur, dhe siguria është shumë e rëndësishme në punën e kryusit, në punën e... Kjo shkon bashkë me përgjithsin, pastaj? Gjithsesi, në më thonë. Nëse nuk të bënë shkrimtar më të madhë, të bënë shkrimtar më të vlerësuar. Nga këto çmime, gjithsesi, me që më the me vequ, do të veqoja edhe për shkak të momentit çmimin Mihai Eminescu në Rumani. Se pare unë kërë mora ftesën për me marë pjesë në atë festival, u bë një zhurmë shumë e madhe në Serbi, sepse kolegët tonë, poet nga Serbia, është interesant që gjithmonë janë të prirur që të politizojnë festivalet. Edhe dërguan shumë reagime. Ishte kryetari lidhës shkrimtarëve të Serbisë, i cili dërgoj një letër në atë kohë dhe prezidentit Rumanisë, edhe kryetarit të Bukureshtit, edhe kryetarit të Akademisë Mihai Eminescu, edhe ministrit kulturës, protestën, një letër protestuese, pse Kosova merë pjesë në këtë festival, kur këtu morën pjesë shtetet dhe Rumania nuk e ka njohur Kosovën. Dhe në një farforme, ata protestuan vazhdimisht poetet nga Serbia me kërcënimes edhe do të alçonin festivalin. Dhe është interesant se pikrisht në atë atmosferë, Drejtoria Festivalit vendosi që çmimin kryesor Mihai Eminescu, që është pothuajse çmimi më i madh të cilin e ndon në Rumania në fushën e letërsisë, e mora unë atë vetë. Për atë arsye që
kur u ktheva prej Rumanisë dhe pas gjurmës, sepse u bë shumë gjurmë mediale edhe veçernje në Vosti në Serbi edhe shkruan shumë gazeta në Serbi, të mos nuk dua të mos jem mirë njës, kur u ktheva më ftoi prezidenti Kosovës në atë kohë edhe ai më dekoroi dhe mendoj që ndoshta tash kjo dekorata fundit për presidentit Frances, ndoshta nuk do ta kishte edhe kuptimin që e ka sigurt mos dekorant edhe vendi em, edhe shteti em, edhe presidenti i vendit. E kemi më duket një moment